të gjithë, do të kthehen të gjithë e di. Dikush do të kthehet si një rrahje zemër, pasi thjesht është largu nga jeta jote. Dikush do të kthehet për të konsumu edhe pak zemrën tënde. Edhe më pas do ikë sërish. Dikush do të kthehet për të të vjedh një buzëqeshje apo edhe një lot të fundit. Dikush do të kthehet për të të thënë se pa ty ndihet më mirë, i shtyrë nga krenaria e tepërt. Dikush do të kthehet për të të thënë që të ka dashur, po tani jo më. E dikush do të kthehet për një përqafim, sepse e di mirë ngrohtësinë që buron e mund t'ja japësh vetëm ti. Dikush do të kthehet për me të fy, por ti i qetë dhe indiferent si gjithmonë. Do ja hedhësh pa problem. Dikush do të kthehet për të të kërku falje. Dhe do të kërkoj që ti T'i hapësh sërish dyert e zemrës tënde. Sepse e ka kuptu që pa ty nuk mund të eci përpara. Se pa ty jeta është e vrenjtur si një re e zezë. Dhe ti në atë moment, çfarë do bësh?